Rikthehemi në studio në këtë pjesë të dytë, dashur miq, do të shkojmë në Kosovë. Albin Kurti po i rrezikohet jeta, të paktën këto janë pretendimet të qeverisë së Kosovës, sepse mendojnë se individ apo grupe të organizuara të cilët i referohen Beogradit zyrtar janë pikërisht duke rrezikuar jetën Albin Kurtit. Dhe jo më larg se para pak ditësh kanë qenë të shumta dhe forcat mbështetëse pikërisht për ta suportuar në lidhje me jetën e tij. Po flas për një takim zyrtar që ka patur ai. Po, në Maqedoninë e Veriut në fakt ka patur forca të shumta policie, megjithse vet Albin Kurti ka deklaruar që nuk e ndjen veten të rrezikuar, por nga ana tjetër përparim kryeziu, i cili është zëdhënësi i qeverisë së Kosovës, ka reaguar për mediat në Kosovë duke thënë se ka shumë kërcënime nga individ dhe struktura që lidhen me Beogradin zyrtar. Nervozizmi në Beograd pas mbledhjes së Këshillit të Sigurimit të OKB-s ka shtuar kërcënimet ndaj kryeministrit të Kosovës, ka deklaruar kryeziu. Kujtojmë që ka patur një raportim në media në Radio Televizionin e Kosovës konkretisht ditën e shtunë, i cili thotë se nga burimet besueshme nga institucionet e sigurisë në Kosovë, më njëherë pas mbledhjes së OKB-s, pra të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, Serbia po bënte përpjekje për të eliminuar kryeministrin Albin Kurti në Shkup. Megjithatë, siç tham, vet Kurti, kryeministri, nuk është ndjerë i kërcënuar, ka pasur forcat shumëta policie që kanë le të themi ruajtur edhe gjithë mbarvajtjen dhe mbikëqyrur gjithë aktivitetin ku merrte pjesë edhe Kurti. Gjithçka duke se ka shkuar mirë, por gjithsesi ne do të bëjmë një analizë duke natyrisht duke marrë për pas të gjithë këto element, me Redion Qirjazin, ekspertin e sigurisë, mirë se vjen, përshëndetje. Në lidhje të drejtë për drejtë kemi Albion Zhitin, gazetaren, përshëndetje Albion. Albion, përshëndetje, faleminderit. E nisim bashkë Albion me gjitha informacionet, le themi në mënyrë shumë koncize. Ishte RTK-ja e para që bëri këtë raportim, pra duke bërë raportimin nga burimet besueshme brenda institucioneve të sigurisë për një kërcënim të mundshëm apo një atentat të mundshëm ndaj kryeministrit Kurti apo jo? Po, ishte televizioni publik i Kosovës që fillimisht jeti lajmin dhe në fakt ka qenë ai që në vazhdim të ka në mënyrë kronologjike ka zbardhur e gjithë ngjarjen. Në mediat të tjera thjesht janë referuar televizionit publik, duke qenë se ky plasim i lajmit nuk ishte plotësisht i plotësuar si lajm gazetares profesional, po e themi, sepse fillimisht mungonin burimet të sakta, ata referohen burimet e tyre të sigurisë, por ata pastaj publikuan disa referenca ku bëhej fjalë për disa kërcënime që bëheshin nga disa grupe ekstremiste serbe pro-ruse në platformën Telegram. Do të thotë RTK-ja gjatë ditës së shtunë ka tentuar të zbardhë ngjarjen, mirë po një konfirmim nuk e kemi marrë ne si media as sot që po flasim në këto momente nga policia e Kosovës apo edhe institucionet tjera të sigurisë në Kosovë në lidhje me tentim atentat të quaj ndaj kryeministrit Kurti. Duhet të theksuar se kryeministri Kurti në vazhdimsi ka planuar përcjellime për gjatë mandatit të tij e që vazhdon të mbetë nimi më serioz në 2021 nga dy shqiptarë të Shqipërisë e që tashmë ata ndodhen edhe të arrestuar, do të mbetet ky tentim atentat. Kërcënime që kanë ardhur si, në çfarë forma? Ti e përmendë pak, por të kuptojmë si kanë ardhur këto kërcënime që vijnë her pas here. Kryesisht kanë ardhur përmes media ose rrjetet sociale. Kryesisht to mi po ai i 2021-s ka qenë më serioz sepse ka pasur një plan të organizuar në mënyrën e likuidimit të Albin Kurtit, mirë po që forcat policore, do të forcat e sigurisë kanë arritur të zbulojnë gjithë skenarin dhe tashmë kemi në rastin konkret Albion, çfarë diskutoi në Telegram? Me të cilat ishin diskutimet? Në rastin konkret, në atë që ka publikuar RTK-ja, po e potencoj vazhdimisht, thuhet për mbledhjen e Këshillit të Sigurimit të OKB-s që mbajtë dhe Kurti u paraqet atje për ballë Vučićit, diskutimi që ishte ballë për ballë për Vučićin dhe që fliste për bankën, por edhe rregulloren e BÇP-s të rreth dinarit, fliste se si Kurti duhet të eliminuar, fliste ekstremist serb, por që disa prej tyre janë ndjes si ta kuptoj, po flisnin në parim, pra duhet të eliminuar, apo flisnin për një plan të mirëfill, se si të eliminoj? Nuk fliste për një plan të mirëfill. Në nga përkëtimet që kemi bërë, nga gjua sërbe, flisnin personat të cilët nuk e duan Kurtin dhe bënin se do të vritëshin dhe do bëhej mirë që kjo të lihej duke qenë se ai po qëndron në Shkup, do të ishte mirë që plani të thotë të realizohej dhe të lihej faji shqiptarëve, duke qenë se
Në Shkup jetojnë edhe komuniteti shqiptar atje dhe mund të organizojnë në këtë formë mirë, por nuk ka pas indikacione se si mund të organizojnë, çfarë mund të realizojnë, kush mund të jetë i përqyrë. Të thotë, edhe si lajmë ka qenë jo shumë i besueshëm, prandaj edhe kemi reagime në Prishtinë sa i përket vështësisë të lajmit. Vetëm para pak minuta ka filluar mbledhja e bordit të RTP-s në lidhje me këtë çështje dhe nuk dihet se çfarë masa do të ndërmarrin pasi që ka dyshime që mund të jetë edhe një fake line, ani pse ta pranojnë. Mund të jetë edhe një fake line, lajmi i pavërtet. Lajmi i rrejshëm, lajmi i pavërtet, mirë, po ne kemi reagimin e Kurtit më njëherë pas ardhjes së Shkop ku gjatë përkujtimore se Gjon Balaj vetë Kurti pranoj që ka pasur sigurimet madhe në Shkup, mirë po ai nuk e ka ndjerë të vetën të përcënuar. Kemi edhe reagimin që zyrtar të përparim të rizivë të dëmësit të qeverit, ku edhe ai fjesë të mirë po nga organet. Dakor, Albion, ta përshim pak edhe zotin Bedri Elezi, ekspert siguri, edhe me njerë më pas me analizën me Redionin. Elezi, nuk e di nëse ju vetë personalisht keni ndonjë informacion për te i burimeve zyrtare, letë themi. Në fakt e para, për neve bejtë shumë shqetësu, se që të ngrisve me këto nivellet të sigurisë pa pas prova dhe argumente nëse në rastin konkret për Ministrë Blikus Kosovës ishte i kërcënuar, mund të tërhiqë brejtën se neve kemi kërcënime verbale dhe kemi kërcënime direkte. Në rastin konkret, unë besoj që kemi pas fillimisht një lejfitje në një medium të Blikus Kosovës, si cili pa peshuar mirë burimet informacion, ka lansuar një informacion, për më pas e kishim edhe mund të theme veprime, jo të duhura të vetë kryeministit, cilin në status tha se atentati vjen nga burimet të ndësërbi, duke marë për bazë numrin e madh të forcave të sigurisë që ishin vendosur në Shkopu. Mendoj që Kryeministri i Blikut Kosovës nuk ka kapacitetet e tij profesionale për të analizuar statën e sigurisë në bazë të asaj që mund të shë, por janë në institucionet të cilat kanë profesionistët e saj dhe të cilat dinë se me çfarë mjete mund të përshtohet. Në këndvështrimin tuaj si ekspert, ishin masat të shtuara sigurie, pra jashtë normalitetit? Normal, kur Kryeministri i Blikut Kosovës ka vizituar Maqedoninë, janë marrë gjithmonë veprime më të friksuara sa i përket çështës së sigurisë të tij dhe krejt kjo bëhet për shkak të dyshimeve se në Maqedoni ka një ndikim, mund të them, politika serbe dhe strukturat e ndryshme të inteligjencës së Serbisë dhe Rusisë. Në këtë aspekt, gjithmonë shteti i cili pratet... Merë masa ekstra, le të themi. Merë masa ekstra, referu për shembull edhe marrëdhënieve që në rastet konkrete kanë përfaqësues me cilët do të organizohet siguria. Unë personalisht nuk kam parë ndonjë, mund të themi, ndonjë procedurë të veçantë sa i përket ditës në fjalë, edhe pse referu atyre të cilët tani më është bërë publike, kishte një komunikim mes, mund të themi, grupeve të cilët kanë shfrytzuar jetën Telegram për shprehur, mund të them, lefin e tyre. Rastet e tila kemi edhe ndaj personalitetet. Komir, zotë i lezim djesë atëre, ta bëjmë si bashkë bisedim. Mjafton që një media të bëj publike një lajmë të tilë dhe anti, ose kundra sigurimi, apo kundra spionajë, nuk e di si cilësoni ju në Kosovë, të marri një vendim të atilë pra të shtoj sigurin dhe i zotit Kurti? Jo, për ka ndodur më shqimë në veriut, ekstra, masat ekstra. Qartë, duat të kuptoj, mjafton një medium që ngrë një shqetsim të atilë dhe institucionet që janë zyrtare të marri vendime? Në aspekt në siguri, çdo informacion i cili e ka një burim, e në rastin konkret mediat konsiderojnë burim, e se do mës mediat publiki konsiderojnë burim i rëndësishëm, mirën veprime. Por, në fakt, jo vetëm nga informacion një RTK-s, du në thëmë që protokolli i sigurisë kryeministit në Maqedoni ishte marrë për shkak të komunikimeve që kishin hapur në rrjetet sociale mes grupeve të cilët mund të themi se në biseda sipër kishin kanosur kryeministin. Por këto lloj kanosje ndodhen rëndom dhe ka shumë të tilla në komunikimet që bën vetë shqiptarët për Vučićin dhe të ngjashme ka edhe për personalitetet të ndryshme që e konsiderohen në vendet ku janë si armiq dhe nuk mendoj që janë marrë masat vetëm për këtë arsye, por masat janë për shkak të ndikimit që ka, mund të themi,
Rusia dhe Serbia në Maqedoni, dhe për ashtu për shkak se Maqedonia është në një proces zgjedhor, tani më kemi një qeveri teknike dhe sigurisht që edhe në aspektin e sigurisë, niveli i shkollës sigurisë bie, rëndom çdo shtet kur është në proces zgjedhor, ndryshon edhe formati i protokollit sigurisë, për sidomos për personalitetet të cilët mund të jenë të kanosura në raste konkrete si ç'është kryeministri i Republikës së Kosovës. Ta përfshim dhe regionin. Mendon që ka qenë një gabim nga ana e RTK-s apo mund të jenë të besueshme vërtet le të themi planet për një lloj atentati ndaj kryeministrit Kurti? Unë mendoj që sa herë që ka indicie për kërcënime siguria që më tepër ndaj personaliteteve duhen marrë seriozisht edhe asnjëherë nuk duhen neglizhuar, sepse të gjitha këto struktura sigurie përgatiten për atë një moment të veçantë. Megjithatë, unë kryeministri vet e shprehur që nuk ka qenë i kërcënuar, megjithatë nuk jam ndier i kërcënuar, ka thënë nuk jam ndier i kërcënuar. Nga ana e Maqedonisë dim që ata janë shprehur se ka qenë pjesë e protokollit të tyre, gjithashtu nga pra nuk kanë qenë masa të shtuara, kanë qenë pjesë e protokollit, pjesë e procedurave dhe protokollit të tyre, ndërsa nga ana e zëdhënësit të qeverisë Kosovës kemi rastin e kërcënimeve të vazhdueshme që bëhen. Po besoj kërcënime online marrin kaq shumë njerëz, sidomos politikanë, sigurisht. Mjafton të ish në Facebook, kryeministri jon këtë disa herë mund të jetë tentuar të vritet. Ka një ndarje midis cilat janë ato sharjet që bëhet politikanëve se dihet politikanët në momentin që përfshihen atë lloj bote do të presin dhe edhe shpreha do të të vras kush e di sa njerëzve u thuhet, edhe më pak të rëndësishëm se sa. Pikërisht, po kam përshtypjen se vetë strukturat e sigurisë kanë mënyra se si identifikojnë këto gjëra. Ashtu kur ne flasim për shembull për gjuhën e urrejtjes apo gjuhën e ekstremizmit të dhunshëm, akte të ndryshme terroriste, nëse do të neglizhoheshin çdo lloj kërcënimi që bëhet online në rrjetet sociale, atëherë do të thotë që forcat e sigurisë janë duke fjetur gjumë dhe ka shumë mundësi që ndonjëra prej tyre në fakt ketë pra nga kjo që po thua, unë kuptoj që nuk duhet neglizhuar sepse një individ i cili mund të ketë një çrregullim caktuar kur lexon shumë lloj shmëri informacione të tilla mund ta kryej atë si vepër thua. Unë mendoj që asnjëherë nuk duhet neglizhuar, pastaj mënyra se si filtrohen ato është çështje tjetër. Për shembull, unë personalisht në studimet e mia që kam bërë jashtë, ndërkohë që po bëja tezën studime mbi terrorizmin, mbaj mend që kërkimet e mia online u detektuan nga forcat e sigurisë të shtetit ku studioja. Kërkimet e tua online për çështjet e terrorizmit. Shkruaje terrorizëm, shkruaje armë, shkruaje fjalë caktuara. Pikërisht, dhe ekspertë ose punonjës të institucionit u paraqitën pranë universitetit për ta sqaruar me profesorin tim nëse ishte interesante. Në fakt nëse unë isha një terrorist i mundshëm ose një shtetas i huaj që po organizonte në jakt në vendin e tyre apo isha thjesht për çështje studimore. Zoti Elezi, pas pak do të të pyes lutem nëse i kemi kapacitetet në Kosovë në Shqipëri për të bërë këtë gjë ne këtë. Kjo që ka ndodhur në cilin vend? Kjo ka qenë në Angli. Në Angli, okay. Po. E kam fjalën që është mirë që këto gjëra të mos neglizhohen dhe të merren me rëndësinë e tyre të nevojshme. Megjithatë, unë dua që ta zhvendos pak analizën, do të thënë në krahun tjetër. Ne shikojmë që fakti që kemi një rritje të kërcënimeve ndaj Kurtit, ndaj qeverisë tij në këtë periudhë, shohim që është prekur një lloj nervi, dhe vëmë re që qeveria serbe, por ndoshta edhe faktori serb, do të thënë në tërësi, është në këmbën e pasme të saj në këtë moment. Pra, që do të thotë? Që do të thotë që shumë gjëra ndoshta nuk kanë shkuar sipas sidomos në periudhën e fundit sipas pritshmërive të tyre. Të Beogradit e ke fjalë. Të Beogradit, sigurisht. Okay. Për shembull, në mbledhjen e OKB-s vajtën, si thot populli, për të vënë vetlla dhe nxorën syt. Pasi unë mendoj që Kurti totalisht e dominoi atë debat, duke treguar që në fakt Vučić foli për gjenocid. Foli për shumë gjëra, për shumë tema. Kësaj, sigurisht Vučić, që donte të tregonte, jepte imazhin e paqevendësit, paqeruajtësit në Ballkan, në fakt përmes fakteve të ndryshme ishte duke dalë si personi që në fakt bën të kundërt. Ai është faktor destabiliteti, ai është një apologjist i gjenocidit, ai vazhdon të ketë qeveri e cila ka qenë një qeveri që një vazhdimsi e qeverisë së Miloševićit të viteve 90, pra shumica e drejtuesve të institucioneve të larta vazhdojnë të jenë ata që kanë patur lidhje të atërshme. Ai është financues i krimit të organizuar dhe është duke përdorë element si futja në mënyrë të jashtëligjshme të dinarëve serb për të financuar terrorizmin, si u financua Banjska, pikërisht përmes rrugëve jo legjitime. Mirë, nuk është ai institucion i cili dëgjoi ato fjalë nuk i dinte, sigurisht, por është një gjë tjetër, duhet kuptojmë edhe këtë gjë që kur ju thua përballë në Këshillin e Sigurisë, që ishte sigurisht edhe hera e parë kur të qoftohet në Këshillin e Sigurisë, të gjitha këto lëvizje tregojnë që në fakt Kurti është duke bërë sa gjëra sakt. Dhe ka përdorur këto lëvizje të shumta taktike, do të thoja, për të ngacmuar
qoftë situatën gjeopolitike të rajonit, por qoftë edhe Serbin për të testuar. Dhe në të shumicën e rasteve ka pasur drejt. Heqja e targave ka qenë një fitim, kemi pasur rastin e marrëveshjes së Ohrit, ku Kurti deklarohet që unë do të afirmos. Madje, Kurti ja tha ball për ball, ftoi tha ta firmosim që tani marrëveshjen e Ohrit. Dhe përsëri ja la topin në derë, si thuash, dhe përsëri Vučić refuzoi. Dhe të gjitha këto gjëra eventualisht vjen një moment ku është e pashmangshme që është e pamundur që të shmangësh realitetin. Dhe Vučić sigurisht duke dalë gjithmonë edhe më shumë zbuluar në të. Pra, le ta përmbledhim duke thënë që padyshim politika dhe qeveria në Serbi është shumë e irrituar me gjithë këtë situatë të krijuar. Ku në avantazh është Kurti dhe qeveria e tij? Një element tjetër është ne e dimë që Vučić është në një pozicion jo të mirë. Sulme terroristë në Banjskës kanë qenë protestat me cilat u përballë gjatë zgjedhjeve, paknajsinë e opozitës. Dhe ai ka nevojë që të zhvendos vëmendjen dhe kjo është një taktikë që ne e kemi vënë re gjithmonë. Po sa reale mund të jetë kërcënimi ndaj Kurtit? Pra sa real mund të jetë një atentat i mundshëm për ta eliminuar atë fizikisht? Un nuk do të vendosja një përqindje në këtë rast, por mendoj që në kushtet të le të themi të këtyre ngacmimeve të një pozicioni të keq të Serbisë të Vučić, dëshira për të zhvendosur vëmendjen, dëshira ruse për të krijuar një konflikt në rajon në mënyrë që të vazhdojë destabiliteti i Ballkanit dhe duke përdorur Rusinë si një satelitin e saj në këtë rast, Serbin. Të gjitha këto faktorë tregojnë që probabiliteti është gjithmonë më shumë në rritje. Pra, një vrasje një politikani të rëndësishëm shqiptar, siç është kryeministri i Kosovës, do të krijonte një destabilitet, do të krijonte tension të rëndë, do të zhvendoste vëmendjen nga. Dhe nuk do ishte hera e parë jo në Kosovë, por ne kemi patur rastet të Zoran Gjinxhit u eliminua. Dhe ishte një nga njerëzit që mendoi që në fakt do të ecte shumë më përpara për sa i përket pajtimit dhe afrimit të Kosovës me Serbinë. Kishte një qasje shumë pozitive. Gjinxhit, Ivanović më përpara, Oliver Ivanović që urra në mënyrë brutale nga forcat e sigurisë. Të gjitha këto janë raste që tregojnë që qeveria serbe në fakt nuk është një qeveri aq demokratike saç pretendon të është, të jetë, por është një qeveri etnonacionaliste dhe vazhdon ta ushqejë këtë ndjenjë gjithmonë më shumë në popullin e saj. Elizi, doja t'ju pyesja, ishte shumë interesante ajo që na solli si shembull Redioni. Pra, ai ka bërë si një student i thjesht, ka bërë disa kërkime sepse po studionte lidhur me temën e tezës së tij për terrorizmin dhe menjëherë janë vënë në lëvizje autoritetet. Pra, e kanë pikasur. E kemi ne këtë lloj teknologjie dhe aftësie në autoritetet qoftë në Kosovë, ju besoj jini më mirë, po qoftë edhe në Shqipëri nëse keni informacion. Në fakt, fatmirësisht e njohë që strukturat e organizimit të sigurisë edhe në Kosovë edhe në Shqipëri, mund të themi se neve jemi deficit e shtetet balkanike sa i përket mundësisë detektimit të këtyre lloj komunikimeve në rrjetet e ndryshme sociale. Ka një mundësi që shpesh herë për aspekt terrorizmit shtetet e fuqishme na japin qasje që të kemi, mund të themi eventualisht ndonjë analizim të situatës së ndryshme, por më shumë dhe mund të themi se strukturat të sigurisë merren me zbulime duke arritur që të deportojnë në këto rrjete me duke përfshirë. Lezi ishte shumë burokratik në këtë. Nuk e kuptuam si përfundim pse i kemi apo jo. Po e bëj të thjesht pyetjen, më jep një përgjigje të thjesht, të lutem. Un futem në këto momente dhe filloj shkruaj si të eliminoj zotin Kurti, grupe të posaçme ku mund të gjej për të eliminuar zotin Kurti. A më prezantohet njëri te derë shtëpis apo jo? Në fakt nuk kemi kapacitetet e duhura për të detektuar në kohë reale. Nuk i kemi pra. Nuk i kemi. Duhet të shtojë diçka të lutem tek ajo për cilën zotëriu mundu të shpjegoj. Unë nuk besoj që në aspektin e sigurisë zoti Kurti kishte sfiduar presidentin e Serbisë në takimin e Këshillit të Sigurisë. Presidenti i Serbisë kishte shkuar pikërisht për këtë që tani më ka arritur që të bindë popullin sërb se i njëti nuk po arrin që të gjejnë zgjidhje tek forcat ndërkombëtare dhe duhet përdor tani më rrugën për cilën ai është vendosur të përdor për të përdor forcat e sigurisë dhe të skalej situatën e sigurisë për llogaritë të Rusisë. Pas atyre rasteve ne pam edhe deklarimin e presidentit të Rusisë i cili paralajmëroi luftë. Në fakt Vučić e dinte shumë mirë se çfarë do të ndodhte në takimin, por që qëllimi i tij ishte të merr pikërisht ata që ka marrë, se nuk ka zgjidhje në
institucionet përfshirë, Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, nuk ka zgjidhje dhe se zgjidhja atyre vetëm mbetet për të përdorur forcat e tyre të sigurisë, qoftë ushtrinë dhe policinë. Prandaj, në këtë rast konkret, duket që kryeministri i Republikës së Kosovës kishte pas një sukses dhe i njëjti realisht por nga aspekti politik, por në aspektin e sigurisë, kryeministri i Republikës së Kosovës i kishte mundësuar që Vučić të thotë tek qytetarët e vet se e vetmja rrugë është ajo që përdor me forcat e sigurisë për zgjidhje problemin e veriut të Trëmisës. Albiona, ndjes Albiona ndërhyri pak më parë, por nuk të dëgjuam dot Albion. Isha duke për ndërhyrje në lidhje nëse kemi ne masa për të detektuar qatë në të gjithë të cilit, se vetë kam përtejtën e maksterit në lidhje me terrorizmin dhe pjesëmarrjen e Kosovarëve në ISIS, dhe për gjatë kulumtimeve të mija, për asë një moment, policia e Kosovës nuk ka trofytur në derën time për të kuptuar. Asë gjatë punës time që kam buluar pjesën e sigurisë dhe e kërinë e terrorizmin. Dhe me që se jemi këtu, Albion, kanë patur leadershipi si në Kosovë apo dhe në Shqipërinë, ndoshta nëse ke informacion, kërcënime reale? Ka pasur kërcënime reale. Kemi në nëntor ndaj dy liderve opozitarë, Nemli Krasniqi dhe Ljumir Avdijikut. Ka pasur kërcënime shumë reale për cilat është ende në fuqi masa e sigurisë policore shtesë ndaj dy liderve opozitarë. Kemi pasur kërcënime reale edhe në shtator ndaj Kutin nga figurat publike kosovare që merren aktivisht me OVL-t e UÇK-s, është Faton Finaku që është intervistuar nga prokuroria, dhe unë e teka në fillim të bisedës tonë, kërcënimi real ka ndodhur në 2021, në më të malë mandatin të qytetit në qeverisin të qytetit, mirë po kërcënimet e tjera më shumë ja verbale dhe për mesjetës të qytetit. Mase dhe zotë Elezi mund të japi një mendim këtë, për këtë që sa po pyeti Arione. Pra, nëse ka patur... Në fakt, pajtojmë saksisht se nuk ka pasur në do një kërcënim real deri më tani kundrejt profesorëve të institucionit të Blikës Kosovës, për të përsasojt të cilat i shpjegoj mirë e nderuara, por mund të them diçka se ka një procedurë standarde sa i përket mund të them rregullimit të aspektit të mbrojtjes së afërt për personat dhe personalitetet, dhe është një njësi në kuadër Blikës Kosovës për shjellat e cilësisë Kosovës për inteligjencë, të cilët kanë mund të themi produktet e nevojshme për të bërë maket e dura dhe për të ofruar siguri. Jo gjithkusht mund të marrë forcat e sigurisë sipas mendimeve që ka apo sipas konstatimeve që mund të bëj në aspektin politik, por janë struktura të cilat kanë mjetet e nevojshme për të matur shkallën e sigurisë dhe në atë aspekt dhe afrohet mbrojtja. Një shtojtë të vogël, po ndaj ndonjë figure politike në Shqipëri? Dini për ndonjë kërcënim real? Deri me tani mund të themi se në këtë aspekt kemi një paqë edhe në ata të cilët kanë mendu që të merën veprime kundrejt përfaqësuesve të institucionit Republikën e Shqipëri. Nuk ka ndonjë informacion deri me tani qoftë i ngritur edhe nga strukturat të ndryshme që veprojnë ndërkombëtarë në Shqipëri të ketë një kërcënim real për përfaqësuesit politik apo edhe të institucionit të sigurisë në Shqipëri. Ndërkohë do ta çoja bisedën Redion në një mundësi sikur të kryej një atentat kundrejt Kurtit. Fatmirësisht i përfunduar me sukses. A mund të fshihet Serbia mbas gishtit mbas një vepre të tillë? Po mendoj se raste të tilla nuk është se janë kaq evidente, domethënë nuk janë kaq ashiqare. Janë jashtëzakonisht. Unë kam konflikt vetëm me ty. Dhe më rezikohet jeta, nuk është Eriona në lojë. Po sigurisht, për shembull, një nga arsyet pse do të zgjidhej Shkupi ishte që të hidhej fajin shqiptarëve ose shqiptarë të ndryshëm, të cilët mund të jenë kundër politikës Kurtit, qoftë apo edhe ekstremist politik në kuptimin të kraut që opozitar, opozitar apo që thjesht nuk janë dakord me politika që ka ndërmarrë Kurti. Mund të ishte rasti i një ujku të vetmuar individi i cili mund të jetë edhe shteta serb, i cili supozohet ndoshta s'ka lidhje fare me asnjë strukturë sigurie të shtetit serb apo të një vendi tjetër i cili kryen këtë veprim në mënyrë të vetmuar. Mendoj se këto janë skenaret në këtë rast janë të pafunde, shtete të konsoliduar edhe me institucione serioze siç është Serbia apo Rusia që ka interes në këtë gjë, nuk do ta bënin kaq ashiqare dhe kaq drejt për drejtë, do të thoya, nëse kjo do të ndodhte. Megjithatë unë përsëri qëndroj tezës time që sa herë që ka kërcënime që institucionet e sigurisë i konsiderojnë përtej sharjes, përtej ofendimit, përtej urrejtjes zakonshme që ne mund kemi të gjithë për politikanët, atëherë duhen marrë me seriozitetin e nevojshëm. Është detyra e institucioneve në fakt që të garantojnë sigurinë atyre që janë zgjedhur nga populli për të marrë vendimet për ne më pas.
Dhe mund ta themi që Serbisë do t'i leverdiste shumë eliminimi i Albin Kurtit. Absolutisht, absolutisht. Për destabilizuar gjithë Kosovën, rajonin dhe për të lënë pezull një sër procesesh që po avancojnë. Po, edhe një avancimin e një politike ruse në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë, më së fundmi, mendoj se Vučić në mënyrë qartësoi që është në fakt një vend shumë pro-rus dhe të gjitha të tjerat në fakt janë llafe. Unë jam dakord me paraforcën e zotërinë që tha që kjo do të përdoret në fakt nga Vučić në për politikën e tij të brendshme, konsumin e tij të brendshëm për të thënë që unë bëra tentativën time, e thirra në Këshillin e Sigurisë homologun Kurtin, por ai thjesht nuk nxë, pra nuk ai nuk ha drasa, nuk do të bëj gjë që mua tani më lejon vetëm një alternativë dhe kjo alternativë është që unë të përdor forcën. Më pas patëm edhe atë qasjen e tij pak paternaliste, do të thoja se si tha që unë i premtova edhe ministrit gjerman që ne nuk do të ndërmarrim sulme apo nuk do të sjellim ushtrinë në kufirin e këto. Kjo është më shumë përsëri për atë qasjen e një babaxhani apo paternaliste që kanë në natyrën e një politikani. Por nga ana tjetër po onjë është pro-rus. 30 e ca vjet në pushtet në Serbi. Megjithatë unë do të thoja që pavarësisht kësaj politika e Serbisë do vazhdoj të jetë ajo që është dhe nuk është se ndikohet nga Këshilli i Sigurisë apo çfarë ndodhin takime, këto janë thjesht një justifikim më shumë që mund të përdoren. Ashtu siç nuk patën një justifikim për të kryer Banskën dhe për të sponsorizuar një akt terrorist në Bansk, ashtu siç nuk patën justifikim për rrahjen për zhvillimin e protestave pas zgjedhjeve në Kosovë, madje edhe qëllimin me plumba të ushtarakëve të NATO-s dhe shumë taktika të tjera që ka përdorur me bllokime rrugësh, me tensione të ndryshme, vrasin një muaj kemi patur një akt tjetër ku sulmua policia e Kosovës. Të gjitha këto ngacmime që kanë qenë paprovokuara ashtu do të jenë edhe në mendim. Faleminderit shumë Redion për analizën, faleminderit zoti Elezi, gjithashtu faleminderit dhe Albion për informacionet. Ne do ta mbyllim natyrisht këtë pjesë për të fokusuar natyrisht edhe në ngjarje të tjera. Shkojmë në publicitet. Rikthehemi pas pak.